Dhe pse kemi lënë nga pas më shumë se gjysmën e muajit gusht dhe në shtator pritet nisja e vitit të ri arsimor, asgjë nuk bëhet e ditur. Kur ka mbetur edhe pak javë nga nisja e vitit të ri shkollor, pikpyetjet e prindërve janë të mëdha për mënyrën se si do të jetë rikthimi i fëmijëve në institucionet arsimore në kushtet e pandemisë së COVID-19. Do të rikthehen në shkolla për të kryer mësimin me orare të plota, me orare të reduktuara, apo do të kryet mësimi nga shtëpia me sistemin online. Këto janë pyetjet e prindërve, nxënësve, por dhe vetë mësuesve. Ministri e Arsimit Besa Shahini ka shpërndarë një video mesazh, por pa mundur që të heqë paqartësitë. Si pasaj, synimi është rikthimi në bankat e shkollës, por vendimi do të merret nga Tax Force për koronavirusin në varësi të situatës së pandemisë. Në korrik kemi ndërtuar edhe një draft udhëzues me skenar të mundshëm për fillimin e vitit të ri shkollor, duke synuar gjithmonë që të kthehemi në bankat shkollore, por nëse këtë do e bëjmë me orar të plot, me orar të pjesëshëm, apo duke kombinuar edhe me mësim në kushte shtëpie, këtë vendim e merr Task Force-a për koronavirusin, kur jemi më afër datës së fillimit të vitit të ri shkollor, në varësi të situatës me përhapjen e koronavirusit të ri. Ministrja Shahini pranon faktin se mësimi në kushte shtëpie është i vështirë, por edhe vendet që kanë hapur shkollat sipas saj janë detyruar që t'i rimbyllin. Mësimi në kushte shtëpie është i vështirë. Është i domosdoshëm kur nuk mund të kthehemi në shkollë, mirëpo është i vështirë. Ndaj ju lutem të ruani distancën, mbani maskat, mbajni higjienën në mënyrë që të rrisim shanset për të kthyer në bankat shkollore. Në ndërkohë, jeni të bindur që ne po punojmë fort që të jemi të përgatitur për çfarëdo skenari që do të realizojmë, duke parë gjithashtu edhe vendet e tjera. Gjermania tashmë i ka hapur shkollat, por ka qenë detyruar të mbyllë disa për shkak të shpërndarjes së virusit. Turqia ka vendosur të mos i hap shkollat, të punojë vetëm në kushte shtëpie për fillim, ndërsa Shqipëria do e merë këtë vendim kur jemi më afër datës së fillimit të vitit të ri shkollor. Në Durrës, për shkak edhe të pasojave që la pas tërmeti 26 nëndorit, situata është edhe më e vështirë, pasi shumë godina arsimore që u dëmtuan nga tërmeti janë ende në proces rindërtimi.